Ngjarja ka shokuar qytetarë të shumtë në Kosovë, Shqipëri dhe Suedi, të cilët indignatën e tyre kanë zgjedhur ta shprehin mes protestave. Edhe sa, liri, drejtësi dhe solidaritet. Këto janë thirrjet e qytetarëve të Prishtinës për vrasjen e Liridonës, një vrasje makabre e cila ka tronditur të madh dhe të vogël. Cili është mesazhi juaj në protestë sot? Për protestat është që mund dalë vrasja e grave. Sa ma shpejt, se une si e re, do me thonë, nuk po mi ap shpres për me tu ma shumë këtë vend, dhe me nëzis po pres që me i kësa ma shpejt. Kështë që i kësha bu apel të gjithve që sa ma shpejt ndalit, vrasjet, vënusit, mburg. Mesaj jonë është për grabë, shumë nga u ka dhim grunë pa drejtësime mytë. A ka gjo ma mesaj i ironi? Ka me unë të emocione. E, shola është rosti fundit dhe nuk ka kësi rost e mo, shpresoj që mos me pos, që t'jetë një fundit. Shprejem dhimbje shumë të madhe me familjar, shola zoti apëshëm nga i retin, edhe shola kjo është e fundit nuk ndodhë mo. Nuk përseritin një rasti t'il mo. Du të bashkon kësaj protesta dhe burra. Absolutisht ajo që ka ndodhë në Kosovë ditëve të fundit është e tmerrshme dhe ne i dënojmë aktet e tilla, kur në mënyrë plotësisht pa drejt vritet një nonë ndershme, një grua ndershme, edhe kemi ndalë për këtë arsye me protestu kundër këtyre dukurive të këshia që ndodhën në shoqërinë tonë. Ne ndalë dhunën ndaj grave, me dënue kriminelt, mendoj që kriminelli s'ka dhe gjini, po në këtë rast edhe për grave të familjes ndjerës që ka ndodhë rosti, shpresojmë tjetë rosti i funit mos ndodhë më. Organet kompetente me pru ligjin që nuk e kem një ligj. Ligjin për në kanap, në varje, nëse e bojnë, nëse aprovohet, zbatohet ligji me kanap. Për a Skënderbeut, i pare kriminal që vjerët në kanap, kur më s'ka me pas vrasje. Tashmë, familia Demaj po vajton zinë e saj me shpresën se drejtësia ligjore do të veprojë përpara formave kanonore. Të vërtetën e plot të tmerit të asajnate, Liridona duket se e mori me vete në varë, këtu në varezat e fshatit Racaj, ku ajo do të prehet për erë të fundit. Por teksa dëshmia e saj do të tretet nën tokë, mbi sipërfaqe ka ende fakte, të cilat nuk thjesht duhen hetuar, por edhe ndëshkuar, ashtu si që meriton.